Me qenë se pas ka du tua mua Zotin Ndreca, raporti i auditimit, pas ka qenë ka që shkullqyëshëm, sa unë së mbaj mëndë e së fyrën. Zotin Ndreca, asë emrin, së të mbaj mëndë, asë nuk e di se kush je. Jo, pa tjetër, pas ka qenë një auditim, asë i shkullqyër, sa asë emrin, asë fyrën, së të mbaj mëndë. Zotin Ndreca, besoj që auditim, të qëndroni në lartësinë, besoj që auditimi nuk ka lidhje me... Besoj që auditimi që keni bërë mua, si që keni bërë gjithë shteti shqiptar, nuk ka lidhje me këtë objekt, apo jo? Ka lidhje me këtë objekt? Unë nuk mund të regoj një gjë, qetësojina, se s'ke zbuluar Amerikën. Unë nuk mund të regoj një gjë që se di. Jo, se di farë. Asë emri sa majmën, asë fëtyrën sa majmën, sepse kjo tregon fakt që se sa i shkëlqyer pas ka qenë auditimi, zonë sa majmën hiq. Por, me gjitha të, pavarësisht nga kjo, Hakmarje të verbër për raportet që paska bërë KLSH-ja. Dukë shumë ju e paskeni qëllimin për sulmuar KLSH-n këtu, pra dhe raportet e KLSH-s. Jo, jo, ne 153 i kodit të procedurës, objektit e kufitet dëshmis, e ka qartazi, dëshmitari pyetet për faktet që përbëjnë objekt prove. Çfarë lidhje kanë me njëra tjetrën këto që the para një minuti me këtë që the? Tipo intimidon, tipo po çfarë intimidon? Që janë jashtë objektit të provës, vetëm e vetëm për çfarë? Për të sulmuar një institucion i cili ju ka denoncuar në mënyrë të vijushme dhe tani na doli që ka denoncuar dhe akuzime se keni dëshmitarin këtu. Keni bërë juve apo se keni dëshmitarin këtu? E keni dëshmitarin këtu? Ministrinë e Arsimit. Ku ndihet i individuar, zoti dëshmitar? A u ndihet i sulmuar që ku ndihet? Po pa tjetër që po. Po e keni dëshmitarin këtu, mor pse përgjigjeni ju? Nuk është pyetje që është në objekt, është a e kuptuar sepse po bëhet. Jeni komplet, jo, jeni komplet kakofonik. Zotëria paska marrë pjesë në një audit që ka i paska bërë Plarenti ku ka qenë ministri i Arsimit, që ta sqarojmë te publiku. Patjetër. Pra, e gjithë retorika, të gjitha pyetjet intimiduese, shantazhuese të zotit Ndreca, paska lidhje me auditet që ka bërë kontrolli i lartë i shtetit, ku paska qenë, mund të ketë qenë antar, edhe zotëria dëshmitar, dhe ku juve dhe personat e tjerë së bashku me ju keni abuzuar me fondet e Ministrisë së Arsimit. Do të bësh edhe akuzën dhe gjithi, se e prokuror, e ke qakët model. Fare, tani, edhe njerë, pyetjet e mia... Zotria ta të pak të sillu në të njëjtin nivel, si që jam sillu unë, kur pyetjet e mia, marë në pyetje, por... Unë nuk e di, e para zonjë, se ke mungesë sigurisht thella në mënyrën se si funksionon administrata publike. Nuk ka punuar, më shumë se ty në administratë, dhe ka punuar. Nuk pyetjet e mia, nuk pyetjet e mia, nuk askush për këtë çështje. E treta, nuk e marrim mend fare. As e emrin, as me gjithë respektin, se kam idenë, se kush je, po... Zotin Ndreca, ju keni konflikt interesi, sot zbotishe këtu. Edhe njerë, zotria mbaka mënë, unë nuk e majë mënë, se kush është, e katërta, a e pesta, ajo që fa ka audituar zotria që e ka detyrë ta bëje, si që kam pasu në detyrën ti me zyrtare për ta bërë, nuk ka lidhje fare, nuk ka fare lidhje me objektin që cilin për shqyrtojmë. Pas të qënë të shumë raporte. Pyetjet e mia nuk ka lidhje absolutisht ma asirin prej. Ti nuk mund të bësh asnjë pyetje e zotri se qënë në konflikt interesi. Nuk mund të bësh pyetje se qënë në konflikt interesi, shushu që na e tha zotria. A doni bëni komisionet i mora për jo, se po bëni që sharak. Po vazhdoni me pyetjet. Nëse ju keni bërë
Nëse doni të bëni komisioni të timor, mos u bëni kaq çesharak, se po bëni çesharak totalisht. Totalisht çesharak. Dhe po ju shef një dynja e tërë se sa çesharak keni. Edhe unë i kam profesionale të gjitha. Jo, si paske, ti paske t'jesh për akmarje. Unë nuk t'i gjykova pyetjet e tua. Për akmarje. Unë pyetjet e tua nuk i gjykova fare. Pyetjet e tua nuk i gjykova fare, pavarësisht se isha dakord, ndoshta më asnjërin për atyre. Unë nuk i gjykova, as kam qëllim gjykoj, as nuk do ta bëj.